Mos të të mbesi gjë me rak, Elhaid Cufi. Ishte një, u bërë në dy tash. Ka publikuar ditën e sot me Luizin në profilin e ti në Instagram një foto ku ndodhet Luizi me Tean dhe kjo tashmë nuk është epiqëndrë, por është fakti se aty në foto ndodhe dhe Tam Brahimi. Miku më i mirë i Luizit ishte një, tashmë janë bërë dy, dhe Luizi është i papleshëm.